COVID-19 vjen të shpërhapet edhe pse për disa javësh ka filluar vaksinimi. Por ndër të tjera, bashkë me lajmet mbi këtë proces, ka edhe lajme të bujshme që marrin dhenë, e madje edhe nga mediat e mirënjohura. Si të frikshme, marrin më shumë vëmendje, si ky titull mbi një reaksion alergjik të rënd, pasëruar se ishte tek një pacient me historik të alergjive të rënda, apo si ky, ku dikush ka vdekur pas marrjes së dozës së dytë të vaksinës së COVID-19, por që doli më vonë se kishte vdekur nga shkaqe të tjera. Faktikisht, deri më tani, vdekjet si pasojë e vaksinave për COVID-19 janë zero, por vetëm pasi e kupton pse ndodhin efektet anësore të vaksinave, atëherë mund të jesh i qetë kur ato shfaqen. Sistemi imunitar është një tërësi e përbërë nga një sër qelizash e proteinash në organizëm. Ruazat e bardha, të cilat luftojnë viruset apo bakteriet, qelizat e komunikimit, të cilat organizojnë kundërpërgjigjen, dhe kundër trupat, të cilët zbulojnë dhe identifikojnë armikun. Kur një virus sulmon, sistemi imunitar kundërpërgjigjet. Organizmi rrit rrjedhën e gjakut për të vënë në qarkullim sa më shumë nga këto qeliza. Kështu, temperatura mund të rritet si pjesë e një taktike që organizmi ka për të azgjësuar pushtuesit. Pasi ruazat e bardha shkatrojnë virusin, ato prodhojnë kundër trupat, të cilët do identifikojnë virusin nëse do të shfaqet sërish, duke kujtuar se si ta luftojnë. Ky është imuniteti. Në fakt, pikërisht kjo kundërpërgjigje është ajo që shkakton shumicën e simptomave që ne ndjejmë kur ftohemi apo sëmuremi. Pra, viruset vetë nuk shkaktojnë temperaturë, rrjedhje hundësh apo dhimbje trupi. Është sistemi imunitar që i shkakton, ndërkohë që po lufton virusin. Aktivizimin e këtij sistemi, pa e sëmurur individin, këtë synon vaksina. Në një studim mbi efektet anësore dhe sigurinë e vaksinave Pfizer dhe BioNTech, në fazën e parë, u pa se si në çdo vaksinë, efektet anësore ishin të pranishme. Por, dy vaksinat kundër Covidit kanë më shumë mundësi të shkaktojnë këto lloj efekte anësore se sa jemi mësuar, veçanërisht pas dozës së dytë. Shumë njerëz do ndjejnë më shumë dhimbje në krah, të tjerë do ndjehen të lodhur e do të kenë dhimbje koke. Por, kjo është tërësisht e natyrshme. Vaksinat janë projektuar që të na sigurojnë të njëjtën kundërpërgjigje sikur po luftojmë virusin, dhe disa prej atyre kundër Covidit e bëjnë veçanërisht mirë këtë punë. Në një renditje të vaksinave më të njohura, ato kundër Covid renditen të katërtat me 95%. Sa i përket statistikave, mbi 2.5 milion njerëz kanë humbur jetën sa kaq nga COVID-19. Një pesta e këtyre vetëm në SBA. Ndërsa në raportin e vdekjeve për 1 milion banor, Belgjika dhe Mbretëria e Bashkuar kanë arritur shifra të frikshme. Në vendin tonë, po ashtu shifrat dhe raportet mbeten të larta me mbi 1816 vet që e kanë humbur betejën me COVID-19. Dhe shkurti 2021-shit ishte muaj më i rëndë deri më tani në vendin tonë.